si kryetar i kësaj asociate në rang vendi, them që është hera e parë që në Shqipëri huartuaj një program ekonomik i detajuar, ku kryesisht ato që ne kemi thënë, plus grupe e tjera, po ne mbajmë përgjegjësi për biznesin në Shqipëri, për biznesin e vogël dhe të mesëm, i cili është mbi 95% e biznesin në Shqipëri, por 10 punësuarve. Këtë është kënaqësi e veçantë që një pjesë e madhe merren me biznes, po për rastësi të mirë, janë edhe mbështetës edhe njohje të vjetra, edhe personale, po edhe të Partisë Demokratike kontributor në vite. Siç nuk është sekret për të thënë edhe duhet thënë për edhe për publikun që shoqata e biznesit vogël dhe të mesëm ka mbështetur Edi Rama në fillimet e veta. Edhe Berti vet si kryetari i shoqatës kur Edi Rama ka qenë në opozit, premtoi aq shumë dhe mashtroi aq shumë sa arriti që të bënte për vete edhe një pjesë të shoqatave apo grupeve të interesit në Shqipëri. Partia Socialiste ka fuqizuar vetëm Niko Peleshin edhe një shokun e vet. Kaq. Gjithë bizneset e tjera janë në zgrip, të gjithë bizneset e tjera janë vuajtje, ndërkohë që pasurohen njerëz që nuk kanë marrë asnjë ditë me biznes si Peleshi dhe ka kthyer në biznes politikë. Duke u dhënë disa në mënyrë të pandershme tendera, duke ndihmuar në mënyrë të pandershme dhe duke goditur disa të tjerë, pa diskutim që biznesi e ka më të vështirë. Kryeministri dhe qeveritarët e trumbetojnë më të madhe që janë falur taksat biznesit vogël. Këtu duhet një përgjegjështrim i madh, se ne më shumë po paguajmë tash se sa kemi paguar në të ardhmen. Nuk do të ketë 100 taksa, nuk do të ketë 100 kontrole. Do të jetë 0.5% e xhiro zgjetore në vit, dhe do të merret një pull, do të vendoset tek dritarja apo tek dera e biznesit dhe nuk do të ketë më punë asnjë taksidar siç vin tani. Dhe nga ana tjetër, një gjë që është premtuar në qeverisjen e Partisë Demokratike e përgatitur me ekspertët më të mirë të fushës, është ulja e sigurimeve shoqërore, pagesës për sigurimet shoqërore. Nuk mundet që pa rritur ti asnjë standard, pa rritur pensionet, se nuk janë rritur pensionet, janë rritur me 1000 lek, 2000 lek për turp të këtyre, të shkoj në një situatë ku të paguaj më shumë dhe të rrisësh kostot e biznesit vogël. Kemi 8 vjetë që kemi marrë pikat. Në 8 vite nuk bëjnë takime këta, tani në fushat nuk po bëjnë takime. Se nuk kanë çaj u thonë njerëz dhe i kanë mashtruar gjithkohë. Them që këta fashista policisë bashkiake të mos ketë më pëtyre, të hiqen fare. Nuk kanë për t'ja dërën as me presione, as me kërcënime. Nëse ka tatimor, nëse ka drejtor administrate që abuzon me detyrën, në mënyrë figurative do t'i thyen këmbët. Nuk kemi për t'i toleruar më. Do bëjmë kallëzim penal në SPAK për shpërdorim detyra. I kemi në monitorim që të gjithë. Këtë është blerja e votës, si që ai që e shet, si ai që e ble, dënohet me 5 vjet burg. Këtë është fotografimi i votës në qendrën e votimit që mendojnë që mund të bëjnë impresion, nuk e bëjnë dot më. Dënohet nga 3 muaj deri në 3 vjet burg. Unë nuk besoj që në njëri që mund marri në 50.000 lek për vot, do riskoj 3 vjet burg, se është shumë. Të votojnë për veta. Ne kemi nevoj për ndihmën tuaj, ashtu si që edhe ju keni nevoj për ndihmën tonë. Kjo duhet të jetë një situatë ku ne të japim dorë njëri tjetrit, të japim mundësi që të punojmë me njëri tjetrin, që të bëjmë të mundur dhe të nxjerrim nga varfëria ekstreme.